Dy vëllezër shqiptarë janë bërë pjesë e shohut më të rëndësishëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për zbulimin e talenteve të reja. American's Got Talent, me mua drejt për së drejti është Arnold dhe Arton Balla, akrobat. Ju përshëndes Arnold dhe Arton. Përshëndetje. Faleminderit që jeni drejt për së drejti në Ora News dhe sigurisht presim kështu ekskluzivisht për Ora News të mësojmë fillimisht se si u bë pjesë e shohut më të rëndësishëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Fillimisht ju falenderojm për intervistën edhe të na falni sepse sapo kemi mbaruar shfaqjen edhe sapo jemi kthyer në shtëpi, s'patëm kohë që të përgatitemi më shumë që të rrinim brenda tamam. Atëre, talent for us, për ne Balla Brothers nisi që në vitin 2019 ne patëm një ftesë që ishim pjesë e talent show-t më të madh në botë, por ka qenë pandemia u desh që ta shtynim për një moment tjetër. Atë këtë moment ishte viti 2022. Si aplikuat për të bërë pjesë e American's Got Talent? Atëre, ne si Balla Brothers, eventet tona kanë qenë më së shumti në për Europë. Nisëm nga Shqipëria, dolëm në Europë, edhe si duken nga Europa, këto ka të ndëgjuar për emrin tonë edhe ne morëm një ftesë nga ato për të qenë pjesë e TV show. Pra keni marrë një ftesë nga vetë show më i rëndësishëm? Po, po, pa tjetër. Sepse, jemi sinqert, pranohesh në audicionet e tyre është jashtë zakonisht më vështirë, jo më të performosh. Po, dhe çfarë ndjet në momentin që prekët skenën e showt? Si jeni ndjerë? Emocioni ishte shumë i madh, sepse nuk keni një skenë me shumë pak njerëz, aty është një skenë që të ndjek gjithë bota, edhe dyshimet janë të shumta, nëse ti do t'ja arrish, do t'ja dalësh mban, apo do të pëlqejë numri yt, ose nëse do të pëlqejë. Për sigurisht që ne e kishim atë besim në vetvete, sepse për ne nuk ishte hera parë që dilim shfaqje, sepse siç tha dhe Arnoldi, ne kemi performuar në shumë skena të mëdha, shumë persona, kështu që arritëm t'ja dilim më së miri. Dhe ky numër akrobatik që edhe regjia na ndihmon kështu me pamjet shpeshherë për publikun, për të parë atë se çfarë është shfaqur vetëm disa orë në fakt nga mbrëmja e djeshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sa kohë ju është dashur për këtë numër akrobatik për ta përcjellë kështu për publikun? Atëherë për këtë numër ne jemi përgatitur mbi 6 vite. Është një numër edhe juria e tha vet, nuk e kanë parë ndonjëherë. Kjo ishte edhe qëllimi jonë që të sillim diçka ndryshe edhe diçka të re, për arsye sepse ne realisht po përfaqësonim Shqipërinë aty, nuk është se po bëhej fjalë vetëm për Balla Brothers, po ne ishim të parë, domethënë shqiptarët e parë që merrnin pjesë në audicion të tillë dhe ne morëm përgjegjësinë dhe u ndjem kishim përgjegjësinë që të sillim diçka të re, diçka shumë të bukur, sepse donim që emri jon Shqipëria ai mend për një audicion shumë të mirë dhe ne ja arritëm qëllimit përderisa juria u ngrit në këmbë, sidomos Simon, sepse ai është një nga më të vështirit aty. Po, është edhe producenti kryesor për publikun për ta shfaqur. Në moment që ti merr duar trokitje nga ai dhe ai numrin tënd e përshëndet dhe e mirëpret me ngritje në këmbë, për mua kjo është arritja më e madhe që ne mund të marrim nga ai TV show. Dhe ju keni kaluar kështu në fazën e ardhshme, sa fazat të tjera ka ndosha për të qenë kështu pjesë e finales? Janë edhe dy fazat të tjera, të cilat janë faza të cilat do të bëhen live, nuk janë me transmitime, nuk janë me xhirime të më thënë, do bëhen live, ne kemi përgatitur një fazë, në më në kemi përgatitur një numërin e ardhshëm. Mund të dim kështu ndoshta ekskluzivisht për Ora News, cili do tjetë numëri ardhshëm për fazën tjetër? Është që do përdorim fika edhe zjarë, ka që mund të themi, dhe pjesa tjetër mund të jetë surprizë. Qartë. Dhe mendoni dhe besoni se do t'jeni pjesë e finales? Realisht për ne, sepse si thash edhe më parë, hera parë, thash që marrin pjesë në një skenë botërore, realisht për ne fitore ishte vetëm të pranonim në audicione, dhe jo më të arrinim ka sa kemi arritur ne. Kështu që më fali. Kështu që realisht historia më e madhe ose kalon ose nuk kalon në fazën tjetër, për mua përderisa kemi ftuar zemrat e publikut edhe mediat këtu në Amerikë janë të interesuar për të
për të folur për jetën tonë, për të na marrë intervistë rreth jetës sonë, se si kemi ardhur deri këtu, për mua kjo është fitore shumë shumë e madhe. Pra keni pasur edhe ftesa nga mediat amerikane, ndoshta prestigjioze, për të folur kështu për numrin tuaj? Tjetër, por realisht duke ndjerë përgjësi si shqiptar, doja që fillimisht e epja Shqipërisë time të lajmet e para, pastaj të jepnim për televizionet Amerika. Dhe për shkuar kështu jehon, është e qartë. Por nga ana tjetër, ashtu si kundër PAM, edhe në përmjet PAM-jeve, pra të shfaqjes, juria e përbër nga emra të rëndësishëm të Hollywoodit, si Simon Cowell, i cili është dhe producenti ekzekutiv, ikona globale e modës, Heidi Klum dhe aktoria Sofia Vergara, në vitit duket qartë në fakt që juria mbeti pa fjalë, por nga ana tjetër, cilat janë komente që vinë nga njerëzit tuaj të afërt, miqtë, çfarë thonë për këtë arritje? Realisht jam shumë i lumtur, sepse një nga qëllimet tona kryesore që kur nisëm këtë rrugë ishte që të bënim prindërin tan krenar. Mendoj që ja kemi arritur këtë qëllimi, kemi marrë shumë mesazhe pozitive, shqiptarët kudo që ndodhen na kanë suportuar dhe i them dhe i bëj thirrje që të vazhdojnë të na suportojnë, të bëjnë sa më shumë share edhe like videos tonë, sepse për herë të parë mendoj që është një video, është një audicion që duhet i jepet vëmendje për të treguar që ne shqiptarët bëjmë edhe art, nuk merremi vetëm që kemi marrë vëmendje persona të cilët vetëm dalin nga TikToku ose nga rrjetet sociale. Mendoj që është një video, nëse ne duam artin, është një video që duhet i jepet vëmendja e cila kërkon atë vëmendjen e vet. Dhe për të folur paksa dhe për rrugtimin tuaj, sa kohë keni që merreni me akrobaci? Ne si Balla Brothers kemi nisur, kemi po bëjmë 3 vite që kemi hapur Balla Brothers. Po si artist sigo un kam po bëj 14 vite dhe Arnoldi 13 që punojmë si artist sigo, ndërsa për numrin që ne kemi paraqitur në skenën e DT kemi 6 vite me radhë dhe për ta perfekcionuar dhe që është numër balance, që ai është numër i cili edhe tani pas 6 viteve që ne e punojmë çdo ditë, sigurisht që ka akoma nevojë për disa ndryshime dhe për ta bërë akoma më të mirë. Ne jemi shumë kërkues nga vetja dhe gjithmonë kërkojmë atë më të mirën, edhe pas audicionit sigurisht që jemi akoma që themi, për shembull kur e shoh tani mbrapa, thonë, "Ah, po pse nuk e bëra këtë? Pse nuk e ndryshoi?" Pastë gjëllë, kupton? Gjithmonë kërkojmë për më shumë tek vetja jonë, sepse aty nuk bëhet më fjalë, vetëm sikur erdhën Balla Brothers, nuk erdhën me Balla Brothers, erdhë Shqipëria në Amerikë, erdhë morën cirkun, cirkun që u prishim Shqipërin, e morën cirkun dhe e solëm në Amerikë, i solëm vëmendjen e duhur që duhet për cirkun. Dhe një pjesë në fakt tek numri juaj, që ndoshta dhe juria u befasua, ka qenë pikërisht momenti ku Artani mos gaboj, u vendos në shpinën e vëllait, pra Arnoldit. Sa i vështirë ka qenë edhe për ta sjellë këtë numër? Është i vështirë për ju? Sigurisht, ai është një numër që kërkon shumë, kërkon bashkëpunim me partnerin. Unë me Arnoldin nuk është se kemi punuar, la thonë të drejtë, nuk është se punojmë atë orarin e cirkut që ka një dy orarsh edhe kaq, nuk është dy orë në ditë. Pra shkoni për te? Sigurisht, ne kemi punuar edhe shumë në shtëpi, edhe kemi sjell rrisi të ndryshme dhe gjithmonë ne kërkojmë më shumë nga vetja, gjithmonë ne punojmë më shumë se sa nga kuadratat që shumicën e rasteve profesorët e shumë të japin. Ne gjithmonë kërkojmë për te asaj, kërkojmë gjithmonë më shumë. Sigurisht sepse kemi pasur të fatin punojmë së bashku, duke qenë se jemi dhe vëllezër. Të pia jo të pasin të shpeshje si një tem cirku i cile performoj gjithmonë dhe kishim dhe komshin që duar të rekisni se dinin në për dritarë duke në parë e performuar në shtëpi. Prej, sa kohë është jetoni në Shtetet e Bashkuarat Amerikës? Ne kemi vetëm 3 muaj dhe arsye që jemi këtu është vetëm për arsye të audicioneve, duke qenë se kaluam në fazën tjetër, mendojmë që do më gjatë. Do qëndroni më gjatë. Por nga ana tjetër, sa i përket artit tuaj, pra akrobacist, cilën e keni zhvilluar me vite, ashtu si kundër thatë, në Shqipëri, cilat kanë qenë sfidat që jeni përballur në vendin tonë? Realisht, Shqipëria është jashtëzakonisht shumë e vështirë, sidomos pjesa e artit e akrobacisë. Unë kam pasur shokë të mi që janë rritur me mua dhe vite e mua bedin, po në shqipë
aq promovimi i vogël ishte sa që nuk njej. Pa filluar me problemet që ka pas institucioni me vetes, do me thëmë bota artit, ajo lufta brynëve që eksistën meritokracia që në Shqipëri është jashtëzakonisht shumë e theksuar, por pasioni që kishim për akrobacin, pasioni që kishim për punën, ajo rrugë që jemi mësuar në shtëpi, që po ju nisëm një rrugë, do të qëmë dhe në fund, nga ka bërë ikë për të mos u ndaluar asë një ditë dhe për të vazhduar dhe për të korur sukseset. Pasaj Shqipëri është si një vend që të fut me një kuti, edhe sot ti e vetëm brenda kësajt edhe nuk të dalë është dhëtë jash për te saj, ti ke vetëm të punë për shumë përse për këtë cirkut, ka qenë ti do punoje vetëm një cirk, merje këtë cirkut dhe kaq, ti nuk vëndë do të mazë tjetër, për ne këtë gjëmbëm, ne thjesht dolem jashtë ati kuadratit e solëm cirkut në një mënyrë komplet në ndryshme, dhe kjo është e që e bëjt dalimin e një akrobatim atë që qëfar ne dhamë në skenën e gjithis. Qartë, pra në një farforme e kini quajtur të nënvlerësuar artin tuaj në Shqipëri? Në vëndonë, ne si Balla Brothers nuk i kemi quajtur asë njerë të nënvlerësuar, ne kemi plot punuar jashtë zakoni shumë. Thjesht shteti jo nuk nga ka dhe në të djeshtë në tonë që ne meritëm. Thjesht nuk nga ka dhe punën tonë, shteti. Në do partijë është në burgjë me përsa i bërket artik në Shqipërisë, se ka zero... Nuk mund të fuzë gjithë shtetin, por realisht institucioni ku ne kemi punuar ka qenë institucion jashtë zakonisht i... Po tem, shumë jo motivues, punën tonë nuk e ka përkrahur asë njëherë, ne kemi punuar të tjërë. Edhe tani, kur shikoj që është interesimi shumë i madhë, ne kemi qenë Shqipëri para 3 muajsh, se nuk u kujtua njëri. Tani që forum sukses në Amerikë, po kujtohen. Të tonë, të ku doa të dalë, edhe po them që institucionin ku ne kemi punuar, është jashtëzakonisht, jashtë të enona dhe unë nuk e di se si akoma vazhdojnë dhe punojnë, por gjithsesi ato janë punë dhe vetë, ne kemi kryuar kompaninë tonë Balla Brothers, e zi Balla Brothers, kemi arritur majët e suksesit. Nuk ka, më falni për modestin, por arritur më të madhe, se sa ti është në skenën e AGT-s, nuk ka, nuk mendoj që mund të arritur më lartë. A diskutim. Dhe mendoni se kështu me pjesëmarrjen tuaj në Americans Got Talent, mendoni se do t'ju hapen dyert e suksesit edhe më shumë do shta edhe vlerësimi që mund t'keni në rikëthim në Shqipëri? Promovimi më e madhë që mund të marrë është në Amerikë, është Americans Got Talent. Se Amerika të jepë mundësin, edhe ti nëse zdi të bësh asin gjë, të jepë mundësin që ti t'kapesh në basin gjë edhe t'jetosh mësë mirë. Jo, në t'jesh akrobat ose t'kesh një profesion. Pas vides ju shfaq në AGT-në, e këtur tre kontrata, tre cirqit të ndryshme që nga kanë ofruar për të filluar punën. Në Shtetet e Bashkuarat Amerikës, apo në Shqipëri flasim? Amerikës, nga Shqipëria nuk e duam më, gjithësësi. Po thuaj që nga Shtetet e Bashkuarat Amerikës edhe disa shtete të Europës nga cirqe prestigjose. Dhe do i pranoni e si e keni parë të ardhmen tuaj? Sigurisht, aty ku ka më shumë, aty e të shkojmë. Aty ku ka dhe të ardhmen më të mirë. Pra shini një mundësi për të vijuar karrierën tuaj në Shtetet e Bashkuara apo në përbotë? Me ndojmë se po, sepse aty që shteti jo nuk në 8 vite, nuk ishte të në edhe për 3 muaj, kështu që realisht duhet me qenë një mirë njohës. Jo se Shqipëria nuk në edhe shumë, po aq janë edhe mundësit në Shqipërinë, kupton? Kështu që gjithse cili mundohet sa më mirë për vetën e vetë. Aty ku shikon që ka të ardhme më të mirë, aty do mundohet që të përpojmë edhe më shumë. Qartë Arnold dhe Artan, unë ju falenderoj që ishi drejt për së drejti në Ora News për këtë intervistë së bashku, ju uroj shumë suksese në rrugtimin tuaj. Dhejtë shumë edhe ju kërkem ndjesë për mënyrën e intervistës, sepse sa po mbaruan shumë. Dhe kemi mundësi besoj dhe në të tjera intervista për të shfaqur kështu talentet shqiptare që zjedhin dhe shohin mundësit në Shtetet e Bashkuarat Amerikës, por edhe në vëndet e tjera. Falinderit. Falinderit ju.